Ja ku jemi rikthyer në studio, do t'i themi mirë mëngjes ish ministrit teknik të drejtësisë dhe ekspertit ligjor të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Mirë mëngjes dhe mirë se vini. Faleminderit që jeni në ftesën për të qenë me ne sot në studio. Po, një pyetje thjesht, pse vendosët ta publikoni këtë intervistën, po e quaj me dëshmitarin X? Se ai ka emër tashmë, është? Sepse ai është një nga personat në bisedën me vllain e ministrit të brendshëm Agron Xhafajin. Kryeministri dhe ministri dolën dhe mohuan ekzistencën e atij materiali audio, folën për aktor dhe ne sigurisht ishim të detyruar të bënim publike dëshmin me zë dhe figurë të personit të dytë që bashkëbisedonte me Agron Xhafajin. Pra, një person kemi, ai pretendon që po fliste me Xhafajin. Se që ta kemi, jo, nuk e pretendon ai, të gjitha të dhënat dhe gjithë çështja provon që bashkëbiseduesi tjetër i personit që ne e quajmë dëshmitari ka qenë dhe është vllai i ministrit të brendshëm. Prandaj dhe në asnjë moment besoj ju nuk keni parë një intervistë me zë dhe figurë të vllajt të ministrit, sepse do të ishte shumë e lehtë edhe për çdo qytetar që të bënte vetë krahasimin. Ka pretendime që nuk është zëri i tij, që këtë ta gjykojnë shqiptarët, do duhej një intervistë e ngjashme me këtë të zotërisë, me zë dhe figurë. Dhe t'jeni të sigurt që do arrini edhe ju në konkluzionin që kemi të bëjmë këtë me vllajin e ministrit. Çfarë tregon një dëshmi e tillë sipas jush? Kjo dëshmi e tillë. Që është marrë me drogë, ai e ka pranuar vetë, është dënuar për trafik droge. Cili e ka pranuar? Agron Xhafaj. Ka shkuar, është dorëzuar në... Ju e dini, po, është dorëzuar, është e vërtet, pak të në kështu thuet. Ju e dini që deri për para një jave, ku Partia Demokratike filloi denoncimin e këti skandali, qof kryeministri, qof ministri brëndshëm, pra vllaj, e kishin mohuar ekzistencën e dënimit, kishin lënë të kuptohej që edhe nëse ka qenë i dënuar, ai ka vuajtur dënimin, ne provuam jo vetëm që është i dënuar me vendim të formës prerë, por jeton i lirë në Shqipëri dhe nuk ka bërë asnjë ditë burg. Pra ai ishte i dënuar me 7 vite e 2 muaj burgim dhe nuk ishte bërë asnjë ditë burg. Dhe për këtë ne kemi sjellë ditë pas dite fakte dhe prova se si i vllai, qoftë në pozicionin e kryetarit të Komisionit të Ligjeve, qoftë në pozicionin e ministrit brendshëm, kishte ndihmuar dhe kishte siguruar, garantuar pa prekshmërinë të vllajt dhe faktin që ai t'i shpëtonte vuajtjes dënimit dhe drejtësisë. Tani, pikpyetje e madhe nga ata të cilët janë skeptikor se sa thot vërtetën dëshmitari X, kur është një person që ka precedent, i dënuar, ai nuk e mohon me borxhe, në gjendje jo të mirë financiare, sa mund të jetë bler, përdorur nga opozita. Një paketë cigare në burg, mund të ketë shumë gjëra të tilla. E kam dëgjuar. Ajo që unë mund të them është që ky person nuk është personi vetëm që ka dieni mbi takimin dhe mbi faktin që dëshmitari i përkatës është takuar, ka biseduar dhe ai material audio i përket një bashkëbisedimi mes këtij personi, dëshmitarit X, që tashmë ka emër mbi emër. Ka një datë se ku? Fytyrë e deklaroi edhe datën. Personi tha periudhën në cilin është kryer përgjimi, le të themi, apo materiali audio. 4 apo 5 muaj përpara ditës ku ne jemi sot. Pra gjatë kohës ku i vllai, ministri i brendshëm, ishte zoti Fatmir Xhafaj. Ndërkohë që kishte garantuar me zë dhe figurë që i vllai bënte një jetë normale, nuk kryente aktivitet kriminal, ne i dëshmuam që kjo nuk ishte vërtet. Sikundër, i dëshmuam me fakte dhe prova të gjithë mbështetjen që i kishte dhënë dhe mbështetjen që i jep sot nëpërmjet përdorimit për interesat e të vllajt të policisë së shtetit. Tani me fakte dhe prova është të gjesh ngarkesën dhe thuash kjo ngarkesë kalon se tani të dalë një dhe të thotë që kim ka ndihmuar për të kaluar. Ky është dëshvelis nga ana e intervistuesit. Që të kapet ngarkesa edhe të luftohet trafiku i drogës që bën apo që vijon të bënte Agron Xhafaj, do duhej që ministret mos ishte i vllaj vet. Se kush do ta kapi ngarkesën? Unë nuk e kap. Do duhet ta kapi, nuk do të nxitohemi se nuk dim se çfarë ka pala italiane, se ju e dini që edhe për rastin e Sajmir Tahirit, skandali u publikua në Shqipëri në 2015, u ndoqi një njëjti skenar kriminal ku thueshe që
personi që denonconte ka një është tradhtar, ka dërguar informacionet e krimit organizuar, ka bërë këtë, ka bërë këtë, ka bërë këtë, dhe na doli në 2017-ën që jo vetëm nuk ishte vërtet ajo që ishte thënë për denoncusin, por ajo që denoncusi kishte thënë, rastin konkret Dritan Zagani, ishte plotësisht e vërtetë. Po pra, bile ishin trafikantë droge që në kohën e Partisë Demokratike. Kishte mbështetur, nuk e di këtë, kishte mbështetur përgjimet datojnë nga 2014-a e deri në 2017-ën. 2013-ën deri në 2017-ën, po është e vërtetë. Po kjo nuk ka fare rëndësi. Ajo që ka rëndësi është kjo që është i njëjti skenar si kish pretendimin juaj, zotë Bardhi. Jo, hajde të analizojmë. Sepse, jo, ja të analizojmë, për shumë, unë mund të manipuloj shumë mirë dikë dhe të qoj një intervist të supozuar me një personaj si Babalja, aty ku dua unë. Nëse do t'ishte, e para njerë, nuk ka asë një fakt apo prof që dikush ta ketë manipuluar zotrin, apo... Nga pyetjet që dalë, nuk e di, Saljani është e që bëm pyetjet? Jo, jo, aje është një gazetar, profesionist, i cili bën pyetjet, dhe ka bërë... Se aje thot barishte, dhe ti thuash pasaj, po që është kjo barishte, ja? Dhe ka bërë, sigurisht, edhe mua po të thot barishte... Mund t'jetë rukon. Edhe mua po të thot barishte, ati është i sigur që nuk e kuptoj, se nuk e kuptoj gjuhën që përdorin personat që kanë kryer apo kryen aktivitet kriminal. Besoj dhe ti, barishte, do më thënë është një term i cili... Janë ca terma që nuk ngatrohen, barishtja, boqja, janë shumë gjëra. Nuk është i njohur për njerëz që bëjnë një jetë normale. Ajo që duhet kemi parasysh është fakti që ne nuk kemi të bëjmë vetëm me një dëshmi. Ne kemi paraqitur një material. Një pjesë apo është më e thellë, më e gjatë? Keni video të tjera, dëshmi të tjera? Ne kemi paraqitur një material audio, i cili tregon bashkëbisedimin midis këtij personi dhe i falsifikuar, i montuar, i modifikuar. Të njëjtin qendrim majoranca tha edhe për akuzat që u bën në 2015-ën që Habilajt bënin trafik droge me makinën e ish-ministrit Sajmir Tahiri. Kanë dalë gjitha probat dhe faktet që ky ishte një deklarim i vërtet. Majoranca e mohoi, sepse po të thoja, ka të njëjtin skenar. Fillimisht mohon ekzistencën e faktit. Po merret prokuroria tashmë me këtë çështje. Ju besoni tek prokuroria në rastin konkret? Prokuroria ka treguar gjatë gjithë. Ata nuk besojnë se ishte se besojnë në prokurorinë, shkonin dhe paraqitesh njëherë. Gjatë gjithë këtyre ditëve ta shpjegoj edhe unë. E kanë justifikuar, kanë qenë dje në seancë. Jo vetëm kemi qenë në seancë, por i njoftuar në momentin e fundit, ata thua se ishim njerëz që nuk bëjmë asnjë punë tjetër. Ndërkohë që kodi dhe ligji procedural ka afatet qarta se si thirren personat për të dhënë vlerësimet apo dëshmitë e tyre. Dhe në momentin e parë që ne thirremi, sigurisht që shkojmë prokurori, sepse do shkojmë dhe do respektojmë qasjen institucionale të shtetit, por ajo që mund të themun është që gjatë gjithë kësaj jave, organi prokurorisë ka treguar që nuk është aty për të hetuar veprimtarinë kriminale të vllajt ministrit brendshëm apo veprimet e mosveprimet e palishme të ministrit brendshëm. Moi pra pyetje dëshmitarin X. Por është një si? E ka marrë pyetjen duke dëshmitarin X. Po e ka marrë në pyetje dhe shumë mirë ka bër, por do të merrte në pyetje edhe vllajni ministrit, do të bënte verifikime konkrete sepse është lehtësisht e identifikueshme fakti nëse personi, pra dëshmitari, ka bashkëbiseduar apo jo me Mund ta kenë pyetur vllajni ministrit apo ka bërë padinë ndaj ministrit prokurori? Është kush ka bërë padi? Agron Gjafaj? Po pra edhe gjithmonë që të kishtë nga truar ty me deputet? Nuk ka problem. Po nese, ka vlerë kjo padjeti? Duke thënë deputeti... Zero, ka vlerë padjeti, nuk ka rëndësi cilësia apo nga të resa që ka bërë. Nuk jetë marë në të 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 Nuk ka rëndësi nga të resa që ka bërë, nuk ka rëndësi ka dhënë apo jo dëshmin në prokurinë e Tiranës. Unë po flasë për faktin tronditës që i vllai i ministrit brendshëm vijon trafikun e drogës. Për këtë duhet hetoj prokuroria. Pra këtu duhet nis hetimi. Këtë pretendoni ju. Këtu kjo s'është vërtetuar në asnjë moment. Është shërben kjo si një indicie për nisjen e hetimeve kjo video. Pa diskutim. Dhe duhet kishte nisur hetimet në mënyrë urgjente. Sikundër duhet kishte nisur zbatimi menjëhershëm i ligjit antimafia. Duhet kishte filluar hetime për mosveprim nga ministri i brendshëm për të zbatuar ligjin antimafia. Doli përpara dy ditësh edhe kryeministri dhe ministri i brendshëm dhe nuk than asnjë fjalë pse nuk është zbatuar ligji antimafia në rastin e Agron Xhafajt. Është një subjekt i ligjit antimafia. Detyrë për ta zbatuar e ka ministri i brendshëm, i cili për shkak të aktivitetit kriminal të vllajt bëhet automatikisht subjekt i ligjit. Tani për qytetarët të cilët na ndjekin. Ne e ministrit i brendshëm thanë aspektin teorik jam, po në
aspektin praktik nuk jam. Zbatimi ligjit nuk ka teori dhe praktik. Vetëm kultura e pandëshkueshmërisë e ndan zbatimin e ligjit në nivel teorik dhe në nivel praktik. Tani. Teoria në zbatimin e ligjit është praktik. Në zbatimin e ligjit. Gazi, për ta kuptuar dhe qytetarë dhe ne të cilët jemi këtu, në letrën që Agron Xhafa kishte bërë për para se dorëzojë një talet, është që unë jam marrë vitin 2000. Ai duhet të jetë subjekt i ligjit antimafia, pavarësisht se pretendon vitin 2000? Pa diskutim, ligji flet për persona të cilët dyshohen apo ka indicie që kanë kryer veprimtari kriminale në kuadër një grupi në grupi kriminal apo të një organizate kriminale apo të trafikut të drogës dhe automatikisht bëhen subjekti ligjit pavarësisht kohës kur e kanë kryer dhe pavarësisht kohës kur e kanë vënë pasurim. Pra mund ta kenë vënë edhe përpara se të hynte në fuqi ligji, okay. Ato janë subjekt i ligjit dhe do duhet verifikohen. Problemi është që nuk mund verifikohen sa ko ministri i brendshëm është i vllai i personit që duhet verifikohet dhe është detyrë e ministrit brendshëm të bëj verifikimin. Nuk mund zbatohet ligji antimafia sa ko ministri i brendshëm Fatmir Xhafa është vetë subjekt i ligjit. Dhe e përsëris, qoftë kryeministri, qoftë ministri i brendshëm, nuk than asnjë fjalë pse nuk është zbatuar ligji antimafia në këtë rast. Keni përgjime të tjera apo video apo dëshmi të tjera që flitet për një ministër? Se jeni bërë kështu si MI6 si në Partinë Demokratike? Jo, nuk ka lidhje. Si organare erë Maqedonisë. Ajo që ne kemi bërë gjatë gjithë këtyre viteve, duke filluar nga 2015 e tutje, ka qënë të denoncojmë lidhjen e krimit organizuar me qeverinë. Gjithmonë, sa herë kemi bërë me fakte dhe prova, ka patur një mohim total nga ana e qeverisë. Në bani mëndë ku ne thonim ka avion droge, thonim janë mushkonja. Doli dhe u vërtetua që nuk ishin mushkonja. Kemi dalë dhe kemi thënë që ministri i brendshëm po mbështet një band që quhet banda Habilajve për të bërë trafik droge. Edhe në atë rast nuk ju sulën trafikantët. Ende nuk është vërtetuar, ëh, që por Habilajt është vërtetuar apo jo? Si, antimafia italiane ka ngritur akuzë zyrtare dhe i ka çuar në gjykim ndaj bandës. Habilajt diskutohet. Tahiri është në hetim për trafik droge nga prokuria shqiptare. Unë po flas për bandën e Habilajve, u denoncua me emër dhe mbiemër. U tha banda e Habilajve bën trafik droge me mbështetjen e ministrit brendshëm. Dhe nuk ju sulën bandës Habilajve, po ju sulën personin që bëri denoncimin. E mbani mend apo jo? Dhe Habilaj. Ne themi nuk ju sulën, po ku e dini që nuk ju sulën dhe nuk bashkëpunuan me policinë italiane për t'i kapur Habilajt? Sepse thon aktet dhe hetimet që kanë kryer antimafia italiane. Se në zarsitin e morën dhe shkon. Ka patur zer po. Ka lidhje apo jo me banda Habilajve? Pa diskutim. Apo bashkëpunim është kryer. E çuan në kundërshtim flagrant me ligjin. Po ti kthemi. Po ta kishin mbajtur ty do dilin e thonë se nuk e ekstradoni. Tani. Jo, nuk do. Se në rastin Agron Xhafa ka Sepse Agron Xhafaj do duhet ishte ekstraduar, ndërkohë që për nezat... Po s'kishte kërkesë ekstradimit? Kishte ekstradimit të ekstraduar, se se kuptojte? E shpjegojmë edhe atë procedurë. Procedura është e tillë që një person i dënuar në munges, i cili ka ndruar identitetin dhe dorë dhe ndodhe në teritorin një vëndit tjetër, në momentin që identifikohet dhe personin fjalë, pra Agron Xhafaj, ka qënë letësisht identifikushëm, sepse është vllai i ministrit dhe një i gjithë qyteti e një gjithë policia e Vlorës, madje komandon policinë e Vlorës. Dhe këtë e pretendoni ju për ta theksuar se nuk e pretendojmë. Nuk kanë bënë një jetë normale me familjen e tij pa e njohur. Siç thot ministri, ëh, se janë dy anë një medalje. Pa diskutim, po ministri thot me fjalë, i ka dalë garant edhe më parë me fjalë, ka mohuar dhe vendimin po me fjalë, ndërsa ne po flasim me fakte. Se ka mohuar vendimin, e ka thënë është një histori e dhimbshme tim vllai, kur ishte 22 vjeç, domethënë. Tash çfarë mohimi ka këtu? Po pra kështu ka thënë. E ka pranuar në parlament, do disa herë. E ka pranuar ngjarje në parlament, po nuk ka pranuar kurrë dënimin dhe nuk ka pranuar kurrë faktin që nuk është vuajtur asnjë ditë nga ky dënim. E kanë përzier, e kanë ekstraduar, e kanë përzier, e kanë deportuar nga Italia. Nëse shikon vendimin e gjykatës së kasacionit të Italisë, ky pretendim është i pavërtetë. Po ai thotë më kanë marrë burg dhe më çuan, më thonë mos ajë, mos ajë, mos ajë. Nëse ti më thua që beson një person të dënuar, krahasuar me vendimin, me faktet e prova të gjykatës kasacionit italian, unë po them që besoj gjykatën italiane të kasacionit. E cila e ka marrë në analizë të pretendimit dhe ka thënë që është e gënjeshtër, sepse ka ngritur një nga pretendimet që ka ngritur në kasacion, ka qenë pikërisht ky që unë kam dashur të marr pjesë, po ju nuk më keni lejuar. Dhe gjykata ka faktuar që gjitha këto pretendime kanë qenë pretendime të gënjeshtërta. Dhe i ka hedhur poshtë. Këto përgjigjet e tjera kur dalin?
Unë nuk di nëse ka apo jo përgjime të tjera, ajo që unë di është që betejë e Partisë Demokratike me lidhjet e qeverisjes, me krimin organizuar dhe me korrupsionin do të vijojë, sapo ne të kemi të dhëna të plota, të besueshme për të vërtetuar këtë lidhje, do t'i ndajmë me opinionin publik. Okej, tani keni informacion çfarë ndodh me këtë dëshmitarin pas zbulimit të identitetit të tij? Do të ndiqem, besoj procedurat ligjore që parashikon ligji. Ajo që nëse është i sigur se ajo që dhe lideri i opozitës ka thënë mbani duart larg, qëndroni larg. Pa diskutim sepse ka patur kërcënime edhe presion ndaj tij dhe familjarëve të tij. Ajo që do të na shqetësoj gjithëve është çfarë do të ndodhë me Agron Xhafajin. Jo çfarë do të ndodhë me Çfarë do të ndodhë? Ai ka ikur në Itali. Çfarë ndodh? Ai ka ikur në Itali, të vuajë një dënim të marrë në 2012. Jo, kështu është thënë, do bëjmë verifikimet tona dhe jemi duke verifikuar sigurisht. Ka shkuar të vuajë. Ka thënë Sali Berisha. Dakor, pra, un po them. Edhe me emër me ka avokat ka vajtur me gjitha, kështu që do dorëzuar autoritetet vetë. Se po them. Kështu thuhet, thash, po do të bëjmë verifikimet tona. Dhe është detyrën tonë bëjmë verifikimet tona në mënyrë zyrtare për ta vërtetuar këtë gjë. Çfarë ndodh me të tani ndërsa shkon? Zyrtare. Ne do të shqetësohemi a do të hetoj prokuroria vijimin e aktivitetit kriminal të Agron Xhafajt, siç dëshmon materiali audio, ku vllai i ministrit Brendshëm thot mos hajde më tek mua për të kërkuar mënyrën se si do duhet bëjmë transport droge, po do shkosh tek Ermali, shoku im i ngushtë. Gjitha këto zdalën ti, është shoku im i ngushtë. Shko te Ermali thot ai aty në atë gjë me atë transkriptin, ë? Është shoku im i ngushtë thot, nuk e keni parë me vëmendje, kështu thot, do shkosh tek Ermali, te Ermali vlla, shoku im i ngushtë. Mimi se ai thot dhe Pasha, po ai thot Ermali. Ndërkohë që ka të dhëna dhe një nga pjesët e dëshmisë dhënë nga bashkëbiseduesi tjetër, cilin e bën publike dje, që Ermali është një punonjës policie. Po po, Rinia Demokratike sot e kanë xhir Ermalin dhe me foto këtu, po tash. Ka dalë që ditë djeshme. Detyrë e prokurorisë tani si hetimin nga këtu. Nëse ne e nisim hetimin se çfarë thot dëshmitari X, atëherë kemi devijuar hetimet. Ajo që do të bëjë prokuroria është të marrë veprimin më të rënd kriminal. Dhe veprimi më i rënd kriminal ka diçka këtu. Është juve thoni, ja ku e keni dhe këta, bëni si themi ne. Jo, s'ta më ashtu. Po ja, pra, niseni nga këtu thoni ju, po tash e din ata nga e nisin se nuk jo, nuk e din ata, e din gjykatën e prokurorit. E di ligji nga niset. Po pra. Nuk po bëj as prokurori as gjykatësi. Unë po them çfarë veprime shëdimore duhet kryer prokuroria. Unë po them çfarë thot ligji dhe ligji thot që kur ka një fakt apo indicie që një person kryen trafik ndërkombëtar droge, do duhet niset hetimi nga këtu. Po a është fakt të indicë ky? Po si s'është? Ky është problemi. Po si s'është? Po s'është, ore unë mund dal sot dhe të them, gazi më ku diun më ka kërcënuar, po kjo është deklarata ime kundër tes, ti thua jo. Duhet hetohet pra kërcënimi. Sikundër duhet hetohet dhe nuk ka vetëm një deklarim, sepse ne duhet marr vetëm deklarimin. Është hap pas hapi, është nxjerr një material audio ku vllai i ministrit Brendshëm Agron Xhafaj bashkë manipuluar, pra, duhet hetuar kjo. Po nuk mund të ngrejmë pretendimin që është i manipuluar pa pas provën që është e manipuluar. Ai thotë jamun, ai ka deklaruar me vet ai tjetri. A gjonë se nuk doli ta thotë me zë dhe me figurë këtë. Me letër pra se iku dorëzuar Italit. Me letër publike. Me letër publike pra. Letër publike. Ky doli me figurë dhe zë, ky doli me letër publike. Letra publike. Është deklaratë kundër deklaratës. Letra publike nuk ka as zë as figurë. Që ne të shohim nëse zëri në materialin që ne kemi publikuar është apo jo i Agron Xhafajt, është apo jo Agron Xhafajt, se juve nuk keni kureshtje për të kuptuar është apo jo ai. Se ju këtë po thoni, është material i manipuluar. Që ne themi që nuk është material që është manipuluar. Po se ne kemi parë, se ne kemi parë video me zë dhe figurë dhe ka dalë manipuluar. Me vendim gjykatës lartë, vjen keq, është me ekspert. Nuk është e bazë. Dhe nuk merren fare unë me çka ka dalë. Jo, po them më ç'ndodh këtu. Unë them ç'a besoj unë. Unë besoj që një material i caktuar apo një provë e caktuar rrëzohet me një provë apo fakt tjetër. Derisa ne nuk kemi këtë provën dhe faktin tjetër, po kemi të dhëna në mënyrë të vijueshme që shkojnë. Jo akuza, është një dëshmi e një personi. Dhe është detyrë e organeve. Pretendim është në fund fundit. Po, ai pretendon pra, këtë gjë. Për qen të po pra, po ky pretendimi i atij i shtohet një materiali audio. Këti materiali të audio i shtohet një dhënë tjetër dhe kështu me radhë kështu bëhen hetimet. Pra nuk merret vetëm nga një dhënë e caktuar. Dhe unë këtë po them. Që ne paraqesim fakte dhe prova, pala tjetër që pretendon që është e manipuluar një skenime me radhë, deri në këtë moment është në
teorinë e fjalëve. Pra nuk ka asnjë. E bëra provën është në krahun tjetër, duhet ta vëmë. Nuk ka asnjë fakt dhe kur kjo çështje apo ky skenar është ndjekur sa herë ka patur një akuzë të lidhjeve të qeverisë me krimin, unë dhe besoj gjithë shqiptarët e kuptojnë që është një skenar thjesht për të manipuluar opinionin publik dhe që provon që ai material audio dhe gjitha faktet e provat e servira deri në këtë moment nga Partia Demokratike janë të vërteta dhe provojnë apo dëshmojnë në mënyrë tronditëse që i vllai i ministrit të brendshëm edhe gjatë kohës që i vllai vet është ministri i brendshëm dhe ka për detyrë të luftojë trafikun e drogës, vijon trafikun e drogës. Ne të falenderojmë shumë mesi që ishte në mesin.